Përveç autoritetit që i jep Edi Rama Ali Bey, nuk ka asnjë autoritet dhe tagër nga Partia Demokratike e Shqipërisë. Çdo veprim i tij është sintonizim i një farse të shpifur të zgjedhjes së presidentit Republikës nga Edi Rama me kalp opozitën. Por, me që jam këtu para jush, duhet të denoj me ashpërsin më të madhe pikpamjen e Edi Rams të konsiderimit të emigracionit dhe diasporës si një zonë e veçantë elektorale. E paralajmëroj këtu, mos të luaj me lirit dhe të drejten e miliona shqiptarve që janë sot në të katër anët e botës. Ata do ushtrojnë të drejten e votës tyre për kandidatët e qyteteve apo zonave tyre të origjinës. Sot, teknologjia online e bën këtë 100% të mundshme. Çdo përpjekje që shprehu nëpërmjet Edi Rams, që shprehu nëpërmjet veglës së tij Ali Bey për një zonë të veçantë për emigracionin, është një përpjekje e mirëfillt antidemokratike, antishqiptare, është një fyrje e madhe që u bëhet emigrantëve dhe diasporës shqiptare në të katër anët e dheut. Do të has kjo në një rezistencë mbarkombëtare. Zoti Berisha, a shihni normale që pas kohës ju jeni zgjedhur, pra për disa ditësh jeni zgjedhur kryet Partisë Demokratike, asnjë nga ambasadat e Bashkimit Evropian në Tiranë nuk ju kanë uruar. A është gjë normale kjo? Asnjë lloj veçantie nuk maj mend kur jam zgjedhur herë të tjera të kem patur ambasador që të më kenë uruar. Mundet, po unë memorien time nuk maj mend në njëherë një gjëtë tjilë. Zoti Berisha, David McAllister, i cili ishte para pak ditësh në Tiranë, deklaroi se javën që vjen Parti Popullore Europiane do të kenë një forum dhe një konferencë të rëndësishme. A keni një ftesë ju për qënë pjesë e këtyr e këti takimi? Partia Popullore Europiane, siç e keni marrë vesh ju, për momentin mban një qëndrim neutral, por zëri ynë në Partinë Popullore Europiane do të jetë i pranishëm. Zoti Berisha, brenda janë 20 deputet tashmë në pozitat e kryetarit të partisë, nuk do tentoni që t'i bashkoni? Mirupafshim.